të rishikus e radio televizionit Syri Blu, atmosfera ende vazhdon, jena duke dëgjuar, letën duke kënduar, një këngë shumë prekse, mi pune këtu kom edhe një musafir, është një musafir që ka ardhën sonte të këtu për të argëtuar, dhe do të prezentoj kë vetën se kush është dhe si ndjetë sonte në këtë atmosferë. Përshëndetje, faleminderit shumë. Quhem Gafur Ahmeti, jetoj dhe veproj në kantonin Bazilan. Njohës I rrethonave këtu në këtë teren, po ashtu në mesin e shoqërisë. Shumë vikende qëllojmë që të jemi këtu. Falë vëzërit Bishaj, të cilët përkujdesen për një program të larmishëm. Një shoqëri e gjërë, ndoshta edhe me tej kufive të kantonit Bazilan, e gjen një arktim mesin e një atmosfere të ngrohtë. Por neve jemi parimisht një shoqëri shumë e gjërë, por shumë ahengje që organizohen këto me programe të larmishme, gjendemi si shpesh. Vlen theksohet se vëllezrit Vishaj përkujdesen për programe të larmishme, duke në arktuar të gjithë dhe natyrisht në tritë kemi ende energjinë që kemi hapësirë se ku ta lëmë, po ndjehemi komod. Me që jam, kam angazhime në lëmin e profesionit tim, kohën e lirë, gjatë vikendeve kalojmë këtu me shoqëri, më pastaj ka edhe aktivitete tjera me të cilat mirëmi, vlen theksohet se kemi ne edhe ambicie tjera. Posa aktimit të muzikës, kemi edhe ambicie tjera që ka hapësirë të veprojmë të gjithë, Mendoj që në përgjithësi ne kemi ende vullnetin për të ecur çdo lëmi, çdo kontest në përballë. Kujtoj që tashmë përballë organeve kompetente këtu dhe kulturës këtyre, gjenerata e dytë apo edhe e tretë, mendoj që e kanë dëshmuar mjaftueshëm që janë masë të integruar duke arritur suksese në lëmi të ndryshme. Kujtoj që keni shumë emra që ju edhe vetë i njihni, apo mund të keni dëgjuar nga mediat, po gjithsesi jemi të integruar. Po jetoj mes dy kulturave, duke qenë bardhës të dy kulturave. Unë nuk do t'ju lodhi më shumë, do të shkoni dhe do t'a vazhdoni atmosferën që është aty, nuk do t'ju ndërprej. Unë ju falenderoj në emër të televizionit Syri Blu dhe ju uroj një mbrëmje sa më të mirë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të jemi sa firë juaj I përgjeshëm. Faleminderit.